Unë jam sekretar organizativ, kështu që ta them saktë. 19.846 antar kam sistem. Në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë. Vetëm në Tiranë? Nuk i kam fiksuar sipas qarqeve. Jo, të bënim krahasim. Relativisht jemi diku 16 deg, do vetëm se 16 si bashkiake, duhet jemi diku te 1700-1800, pa kamzën dhe rrethinën. Okej. Okay.